mangësit dhe pavarësia dhe pavarësinë e integritetin e gjyqësorit, mungesa e mediave të pavarura, si edhe korrupsioni vazhdueshëm në qeverisje, janë këto problemet kryesore të konstatuara në Shqipëri gjatë vitit kaluar sipas raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit për të drejtat e njeriu të botuar sot. Gjithashtu në këtë raport thuhet se janë shënuar edhe përparime duke përmendur strukturën e posaçme antikorrupsion SPAK, i cili gjatë vitit kaluar ka hetuar, ka ndjekur penalisht dhe ka dënuar zyrtarët e lartë dhe pjesëtarë të krimit të organizuar të përfshirë në korrupsion.